O ma, o ma, o ma, o ma. O ma, o në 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 në. Sa po e the, o Jozi? Por ti, a jau di kuptimin fjalëve, apo se u çova edhe dje me historinë e Gertës me Ambrin dhe the tjetër gjë. Jo, u Ti shoqe e dashur, ti nuk... Po e kuptove gabim. Sa po the një fjali, the dhe tjetër, thash, jo, të analizojmë nga e para tek e dyta. E para, që sa po e the, po të thosha këtë. Mëra, kupton se nuk je shumë e paqartë, mor Lor. O zemër, po jemi 5 veta, po të themi, ti vazhdon. Po që po thua, se ti s'je të kuptu, unë që them dhe ti çfarë thua. Po, po tash, po të pyes sqarime, po të kërkoj sqarim për këtë fjali. Po, Sa po the këtë fjali? Ti, a e kupton kur dikush tallet me ty? Që ç'ke me të? Pse ke kuptu, bra, E kam kuptu, ishte shumë e rëndë ajo. Ishte shumë e rëndë. Si, cila? Ajo e bullizi, ajo fjala bullizuese. Edhe ato që thonë nëpër shtëpi. Po s'është ajo, më për Zotin e madh. Shiko mua, nuk mund të më godasësh. Unë nuk jam të të godit, unë jam thjesht të të hap sytë. Unë e di, unë prandaj mbaj qëndrime. Por që nuk di ça që ke ti pra, domethënë. Mbaj qëndrime zemër. Po s'ka, s'është qëndrim ky, ja fut gjumë. Nuk është qëndrim ky. Po ti ça po bën? Qëndrimi ti. Si thua ti po unë e kam llogaritur, edhe unë e kam llogaritur në momentin e duhur. Në momentin e duhur. Pse kritikon kur ti nuk bën më mirë? Shiko, këtë gjë që ti thua, mund ta them dhe unë me atë që ka ndodhur me ty. E kupton apo jo? Edhe shoku, unë të kam mbrojtur ty. Ti zero, me këtë një, edhe me këtë. Ka thënë një fjalë. Zero. Ka thënë një fjalë për të ulur ty edhe unë të kam mbrojtur në atë pjesë. Po, më falni. Që thua ti, që thua ti, që thotë Valbona, kur ke qenë... Ti ke dëgjuar, a ke ndjekur në që? Kam drejtuar, unë ti ke qenë 15 vjeç, unë 15 vjeç, kam qenë në nërit... Ti ça bën? Mirë unë, që ka dhe shumë gjëra që nuk i kape, kupton, sepse ti e di që shpeja është e marrë, ça bëhet tash në kuzhinë, unë s'e di. Kur tjetrit përulet, hmm? a dëgjo ka vesh shok ti? Jo, fol çik më lart edhe do të dëgjoj. Nuk mundem me fol më lart. Unë dëgjoj. Ti hapi vesh më mirë. Tjetri përulet? Tjetrit përulet, unë s'mund ta lej ashtu. Kur ta bën tjetri kështu, unë ja bëj kështu. Po ta bëj ose më pozi. Në momentin e duhur, tani unë s'do filloj ta bullizoj apo ta ul atë rrezikon. Kur ta shikoj në gabim do i futem. Prandaj mbaj qëndrim. Në atë pjesë që thua ti, ajo që ka ndodhur atje, ça ka ndodhur kur ai i nisur? Jo, më jo ka ndodhur këtu. Këtu u tall ajo me Eglin për ty. Ti do ishe bë, ajo do ishte bë personazh. Që personazhi, amon, veç më thuaj çfarë lloj personazhi. E ti shko rri me atë që Me kë, me kë vetë rri unë? Ku më ke parë mua? Ke nejt disa herë me të, je përqafu me të. Më jam përqafuar se më ka treguar një histori. Unë e kam sulmuar për diçka, edhe ajo më ka shpjeguar se si vajti nga A-ja deri te Zh-ja. Pastaj bërëm një farë analize që pse relata jonë mori atë atë rrugë. Thjesht një analizë. Nuk thamë se do jemi shoqë nga nesër. E di se si je ti në sytë e saj? Edhe s'ka ndodhur. Po, o zemër, nuk më intereson. Mos më thuj zemër, hiqe këtë shprehje zemër. E kam si shprehje. Hiqe me mu. Një. Të prek? Po. Nuk du me nigju prej teje.